për flitet këtu për zajednica në kuptimi nuk është asociacion, është bashkësi. Bashkësi politike, sakt fare. Në versionin anglisht japën të dyat community slash association, dhe më thonë, varët se sepse Kosova ka insistuar në që tjetë një asociacion, ata që tjetë një bashkësi, por kjo akoma nuk është, do të varët nga kompetenca që do të japën. Kurse kjo marrëveshje vitit 2015, dhe më thonë që më shënë së përmendën kompetencat e sojnë, ajo i te kalonë të gjitha ato që faru thanë, edhe ekzekutive, edhe do mund që bjen desh me kushtetutër e tjere tjere. Por fakti që ndërkomtarët, do më thonë edhe Amerikanët, kanë thonë që kjo do tjetë brenda kushtetutës, shikone edhe Republika Sërbe vepronë brenda kushtetutës Bosnë e Cegovines. Por ajo pikisht funksionimi i saj e bën sovranitetin dhe pavarësinë e Bosnjës fiktive pikrisht nga... Në Kosovë, e para Kosovë ka një kushtetut tjetër dhe e dyta, ka një vendim gjykatës kushtetuset Kosovës? I cili është për status. I cili ka prek edhe kompetencë, i cili ka prek edhe, ka dhun kufit e kompetencave të cilat nuk mund të e kalohë. Vëtëm pak, se nuk të ndërhyra, do më thonë dhe sa folit, në pata durimin të dëgjëm me vëmendje. Ajo që farë, kur bëtë fjallë për marveshën ndërkomtarë, marveshët ndërkomtarë prevalojnë kushtetutat vendore. Kështu që kjo, nëse Kosovë pretendon se kjo është një marveshën ndërkomtarë, atëhere, problemi është ky, që vetë marveshë e vitit 2015 është kontradiktore në vetë vete. Dhe më thonë, sepse thirët në gjukatër kushtetuset Kosovës, në ndërkohë që të gjitha paragrafet paraprake janë në kundështim në gjukatër kushtetuset Kosovës, kështu që prandaj kjo duhet të rinegocohet. Prandaj pazari përfundimtar nuk është përcaktuar akoma. Kurse sa i përket kishës, shikoni, pajtojmë që gabimi ka qenë në negociatorët në Vjenë, atëherë kërë është në kona atisaret, kërë është që gjithë prona, do më thënë gjitha pronat e kishës ortodokse në Kosovë, janë pranuar si kishë sërbe. Ma dhja dhe disa monumente, si që është ai betejës e Kosovës, është monumenti kulturës sërbe. Në ndërkohë që Tyrbja Sultan Muratit është monumenti kulturës Kosovës. Në më thënë i takon trashëgimisë kulturore të kosovare, kurse kjo që është vetëm një disa qindra metra më të tje, i takon kulturës sërbe. Pse është lejuar, është problem, është gabim i, dhe më thoni, negociatorve të asaj kohë, vetëm desha të them, sikur Fanoli, Ahmet Zogu, dhe politikanët e tjerë të kohës në Shqipëri, të ishin ashtë mos kokqarës dhe ashtë pavement shumë, sigur që ishin negociatorët në Vjenë para gati 20 viteve, sot kishat dhe manastiret ortodokse në Shqipëri nuk do të ishin pronë e kishës autoqefale shqiptare, por do të ishin pronë e kishës autoqefale greke. Ka një problem në Zhvedin, që këtu ata të cilët ishin ortodokse flisnin Shqipë. Atje, në shumicë dërmuse, ata që janë ortodoksë flasin sërbisht ose nuk e dinë nëse ka dhe minoritetet tjera ortodokse. Është një dalim, por nëse keni lexuar librin tim për zgjimin kombëtar në mesin e shqiptarëve ortodoksë, do më ku përshkuan përpjekjet, si të them, madhështore të rilindasve shqiptarë, edhe të politikanëve madje, edhe vetë kontributin mbretit Zog për të arritur autoqefalinë e kishës shqiptare në prill të vitit 1937, dhe më honë, ta kanë hequr të zi të ullirit për ta për të vërë të që sot kishat edhe manasirë të ortodoksë në Shqipëri ti takojnë kishës shqiptare dhe kishës greke. Pa përësisht që dalimi që po flasë.